Ndodhemi në restorantin Mrizi i Zanave, i cili është qendër e agroturizmit këtu në Fisht, afër Lezhës. Mrizi i Zanave ka marrë emrin e veprës poetike të Gjelbër Fishtës, po ashtu është i shtrirë në kodrinë të gjelbërt, e si moto ka largimin nga jeta e përditshme, qetësinë e reflektimin. E padyshim që të gjitha i gjejnë në një vend si ky. E për më na folë më shumë për historikën e këtij restoranti, është duke më pritur edhe pronare, Altini. Për shëndetje, oh, Altin. Si jeni? Shërë. Mirë se ju gjeta, më falinderit shumë për pritje. Unë ju përgëzoj se gjithë sen po do këti mrekullushëm edhe detajin e fundit i regullu mirë. Apo na tregoni cilë është sekreti i këtij saj dhe si ka qenë historia nisja këti? Kjo ka linë që i një Për e së normale, për me fali agroturizm të lehjit në Shqipëri, me produkte më të vërtet shqiptare, me kohë nuk kuptuhë nuk ashtë krejt kolaj, si kur duke, dhe në 14 vite betej, me vlon, e babe, në familje, në krejt kuse, të të mashtë, ku më duke që kam ba 100 vite, sepse nuk ka kenë kolaj fare. Aqë, zonë ka qenë. Kena fillu me pak persona, me 8 persona, të ashtina i qime sa vetë që punojmë, e kena fillu me një kapital shumë të vogël që është 14.000 euro tjere dhe hap pas hapit duke punu dhe duke reinvestu me gjana që kishte ma urgent dhe ma nevoj paralelisht me kuzhinin, kena zbadhu prodhimin, kena mirë ma shumë toka, kena shtu kafsh, kena shtu patat, kena fillu projektin ton agrofishtë të kish burgu politik ku të na me transformu në një vend ku vlerësohet produkti dhe është diçka shumë e gjatë dhe vështirë me përmbledhë dhe një emision kam frikë. Tash na vetë se kemi po pak e shumë pak në suazat shkurta disa prej pikave që i përmende, po apo më tregon pak sa ka qenë vështirë dhe sa kush ju ka dalë në ndim, edhe a keni besu që ka me qenë sot kjo që është? Sfida kanë për ditë, po fillimisht ka kanë shumë golifor, edhe përballesh e me disë dy tipë klientash. A i miku që të frymëzote dhe thoshte, Altina ku me e pak nga kuj kula që që du mi a qu nanë sepse ka 30 vjetë që nuk e hanë që i kujton të fëmijin kurse kishte edhe nga do tjerë që thoshin për qana bim të gjana se këtë i kina në shpi dhe kjo ka një tabu shumë e fort mu ta shti është ma kulaj jo vetëm për ne ku mendoj se kina bo një punë shumë të madhe për shumë struktura në Shqipëni dhe në Kosovë që veprojnë paka shumë në mënyrë të ngjashme do thonë mendoj se kina kriju një rrymë Guzhin shqiptare pop, kjo është para shumë ideja. Mikse? Po mikse, një guzhin shqiptare pop, ku ka pak element etnik, po ka edhe prekje të reja, rëndësishme është, për ata që në të ufrim zukën e, që mos harrojnë kur si landa parë du të peken e vendus. Po su blenë Kosovë dhe në Shqipni, nuk mjaftën vetëm thjesht skena, show, muzika popullore, mësfond, apo ato drasat kur vetë ushimi, po duhet landa parë me të vërtet, mos peken, me dritna, me mish të huj, me kënë mishi vendës e produkte dëndore me të vërtet. Për ndryshe është falso, është fake. A ju bënë kjo edhe juve një ndër të më të veçantjet, këtu zona? Unë jam krenar me thonë drejtë për që këna bo. Në vetë vete jena të veçantë, sepse në përdoj produkti në këturës, si kur janë të veçantë që më kolegë djerë në vendet tjera. Apo më tregoni ju, unë e di që keni qenë edhe në Itali një kohë keni jetu. A ka qenë kjo arsyeja që me kontribuën venin e ju edhe për mu këthy? Po, atje po atëm patin me kuptu qka është gjina teritorit dhe sa janë, kena ati kena vure, sa krenor janë ata njerës ku jetoshin dhe në qdo krahi për traditën e tyne dhe ne e në mundu me bo këtë gjo në shpinë tonë. Jam rikëtu ku kam linë dhe kam bo egzaksisht ata që ka ban një francez normal një italian normal, asë një gjotë jeshtë zakonë shpërves me do është vetën dhe do përdojë produkte vendore. Një tjetër, diçka interesante që është edhe Mrizi i Zanave, që e ka marrë emrin edhe prej veprës poetike të Gjergj Fishtës. Që është ke ideja e kësaj, që është prej këti vendet? Kjo është kur ti i ke projektës me thëmel. Edhe kjo një vend? Unë kisha linë një vend tjetër, të kisha hapë një vend tjetër, kisha marrë elementet të ti vendit. Ne kena pas fatin e malë, që në Fisht, ku kam lindë, unë ka lindë poeti jonë këmëtar a Gjergj Fishta. Dhe ne nga krenar dhe është një oportunitet shumë i madhe për ne, një mundësi e madhe dhe nuk e lam me hum, normalisht kena marrë një nga veprat e tia që është Mrizi i Zanave që është i përmbledhë poetisht dhe i kena vuajmë një në restorantit për me kujtu së dhe pak
pa e privatizu, sepse ne nuk kina shanse me i dalë për zotë emni të ati, se ishte ka kënë gigant. Apo nga tregoni pak kapacitetin prej cila vende vinë vizitor? Ne kena miqë që vinë nga gjithë botë, nga vende që nuk arrinë me imaginu. Kemi miqë që vinë, prenotojnë avionin për dytë ditë prej Brazilit dhe kthehen mbrapa. Nga gjithë botë kena miqë. Kemi shumë miqë edhe nga Kosova, padyshim, që janë ato që nuk na braktisin kurrë, në thënë drejtën, janë një faktor shumë i rëndësishëm për ekonominë shqiptare. Për sa i përket numrave këtu ne bëjmë rreth 600 persona në ditë, fatalisht tash deri mbrapa. Jemi tumtun që përveç klientëve nga gjithë bota kemi edhe njerëz lokal të zonës tonë që vinë me hangër këtu. Ne nuk do na mofu një event vetëm turistik, por një event ku vinë edhe të zonës me hangër këtu. Bashkëpunojmë me rreth 400 familje fermesh dhe kena të punë konsum mbi 100 persona staf. A do me thonë që edhe kjo edhe në fisht e ka rrit vendin për punësim? Po, unë mendoj shumë, sepse në mënyrë direkte dhe indirekte mund të jenë 500 familje në zonën tonë, një vetëm fisht, edhe në katunë për rreth, që na kanë burin kërësor jetesë. A po na tregon disa prej pikave më interesante ndoshta prej? Nuk mund t'i fusim të gjitha sepse në fund vetëm mrizi është shumë i madh në koncept, por do t'i tregoj 2-3 detaje. Atëherë këtu është mullini jonë fotovoltaik, që punon me energji dillore. A punon këtu një person i veçantë? Jo, kam një nga personat e jashtëm që i dedikojnë 2 orë në ditë mirëmbajtje. Dhe atmosfera mrena është e një kohëve të lashta dhe lujtja është shumë e avashtë. Kurse jashta, paneli është fotovoltaik. Dhe pak a shumë profeson filozofin tonë. Ka inovacion dhe traditë. Në tregon pak edhe ku jemi tash. Tashti kjo është dyqania jonë, ku shesim produktet tona dhe të artizanëve këtu për rrotull. Këto janë tona, produktet në përdej tona djaki që të shikoni me rrau. Kurse këta janë artizanë të fshatit Krajën dhe fshatit Linisht, ku bajnë qypa, qeramika dhe sapuna për të kompletu shporten e produkteve duke bëha dhe mështeti për ekonominë lokale. Êshtë një kjo ambjent të i voki, ka një rëndësi shumë madhe për ne. Ban 30% të faturimit total të xhiros tonë dhe është një përkraje për ekonominë lokale shumë e fortë. Ti kur vjen me hangër han 30 gram djath, por tu mundesh me marr 2 kile. Dhe kjo është një çish shumë e madhe vlerëse në raport me fermer. Dhe njëkohësisht edhe ndihmë edhe për njerëz që banojnë këtu. Po, është ndihmë shumë e madhe ekonomike për ta dhe për ne. Ata shkim familje të mërës dhe prodhime që janë të stines, pjesë më të madhi marim tek ata. Në mbjellim zakonisht produkte që nuk janë normale, domatet e zeza, domatet e verdha, patatet djoll, të produkte që janë pak më të veçante, në mbjellim na. Kurse tradicionalet, të teritorit të tonë të, një marim të njerës të tjerë për me mujtë të bëha ekonomi të kanë bashkë. E prej cilës kohë fillojnë me punu, apo në vazhdimisht atë gjithë vitit? Ashtë si një familje modhe katunare, jo jo una vetëm se prej 150.000 vetë vjetë. Dhe gjatë gjithë vitit ka dikka me bo, edhe punëtor tonë edhe për mërë të të rrëtë. Ta shimi ardhë dhe në vendi ku bëhet edhe përpunime dhe rujtja e produkteva, po? Edhe po. Që më parë ka qenë edhe burgo, kjo fan catch. Kjo e kënë burg politik, në kod diktaturës, e kena rikëthyn të lemën familjes tonë në vitet 90 dhe ku kena halë restorantin qdo vit kena vuka e tu me më riparu dhe ideja jonë është me këthy këtë vend në një tempo kër lesot produkti shqiptare. Ideja jonë është me këthy një vend të shajt ku vend në pjedistal prodhimi shqiptar, tomli, frutat, perimet e tjera tjera. E këtu është ndome në sektora, po të ndryshëm? Po, që kemi po... Tani po ju diftoj paka shumë shkët e shpejt. Këtu ndodhet? Kjo është djathi. Këtu është pjesa e djathi. Ku stazhonohet maksimumi 3 muaj. Kjo është një djathi që bëjmë me myk kremoz.
Sa ko merë për bërjen e ti? Ky është vetëm maksimumi 3 muaj. Duhet më arrit në konsistencë perfekte të kurës me një farë kremozititit mrena që tjetë shumë kremoz në mësë dhe. Sa është i kërkun të filloj i gjatët? Ky shumë, por ne nuk ashtë e shesim të ebër, e kemi ma fërë për restaurantë dhe të dyqanin tonë, nuk e qenë për vendet tjera, sepse nuk kena kapacitet për dhuzë ma shumë, dhe sepse nuk mund të eksportohet ashtë largë, sepse nuk rruhet shumë, të ashtë gjatë i gutë, shumë delikatë. Ta është përshkëm për pjesë është zëzënimit, që është një pjesë tjetër shumë rëndësishme. A që kena rëfy, në gëndë të parë që kena rëfy vozgat e druni, për të stashtë në rëfy. Vozgat e druni të japim e një shirë veçan të gjasit, karakteristike që ka pasë dhe të para një kur. Me gjithë se bëjtë që është ekologike, kena rëfy të raditën, të më pa drunin, me të pa vend gjatën të qilë. Edhe që e ruhet më mirë? Po, kështu pa dyshim që ruhet më mirë dhe ka një farshi e shumë të lehtë të drunit të ahut, që është interesant. Atëherë këtu është dhoma e kaçkavallëve. Mhm. Ne stacionojmë deri në 12 muaj. A ka lloje të ndryshme të kaçkavallëve? Ka lloje të ndryshme, pa dyshim. Ideja është me bo një djath të thjesht që jetoj në vash në qëtësin e vetë për shumë kohë gjatë ta umri ka tunarëve dhe me gjithë ishtë një produkt të mirë jo perfekt, format nuk e në tonë në regu kanë edhe defektet e veta mikroorganizme që jetojnë sëpse djathi i mirë bajt një shto është djathi ka tunarit. Tu ndjil dam për 2 muaj pishat e njome me sheqer dhe bëjmë shrupin e pishës që e përdojmë për gastronomi, për akullore, e shesim kavanozat vezet dhe për menun tonë. A ka diçka një që ndimon organizëm? Pisha ka veti shumë të myra për fytin, por ne këtu nuk e shesim si produkt që ka të mira ushqimore, por e shesim një produkt që është interesant dhe anë gastronomike, sepse ne nuk jena farmacista, nuk mund të shesim ma togër. Po futën a ke pjesa më rëndësishme, që është kantina e venës. Me qëfar teknike është përdur për përpunimin e saj? Atyre, kantina nuk është shumë e madhe, për mëndonat teknologjike është nivellet më të nolta standartet evropiane. Ka sistem ftohjet, sistem kriomaqerimit, kemi shumë aksesor që fejnë kantinën në diska teknologjike. Kantina e venës e jona është një pikë që përmbledh rrushin e 35 familjeve këtu afër që janë vështari. Dhe lindë nga dashnia e vllajtem dhe emja për venën, por edhe për tokën, sidomos. Edhe bashkë me projektin janë bashkuar dhe dy djemtëri, një profesor italian dhe një tjetër enolog shqiptar që është Roland Dega që është aty. Kantina e venës, nuk kam qenë ose me bëhatë shumë shkurë, e ka shumë rëndësi për mund. Kjo vend është vend qëtësit, me relaxit për venën dhe për ne. Kanezi me dhe dritët, dritët dhe me neca nuk kam njecu, sepse dhe dritët e dëmëton. Që shpeshojnë e pak mduket që e pas një dvequ venën? Kina dhe nga shumë rëndësi. Rëndësi. Êshtë venën për ne, për restorantët është Arsi kryesore në është? Kryesore. Atërë në përshë këto një banak që është i vogël? Po, ne përves se kemi vitrimin e vendës dhe rujtën e shisheve, kemi edhe një banak të vogël, ku bëjmë herë masjerët edhe shihimin e vendës për mishë që vinë me bo provë, por herë masjerët bëjmë edhe takime me stafin tonë organizativ për të monitoru situatën që është shumë rëndësishme që të ketë projektim të mirë vena që me shku nër vite. Është punë e lezeqme. Faleminderit. Me ardhë në një vend ku vena ka shumë rëndësi të madhe, e mos me e shiu është e pa mundër, kështu që gëzuar. Gëzuar. Edhe po shion. Faleminderit, diftoj edhe i kure ishtë i të vogën. Vena matë kështu dhe jo kështu, për mos me një dore. Okej. Sepse, për shumë, ju që mos i vajzat,
keni këtë idenë e profumeve pak. Dhe sa më larg e marr dorën nga nga gota, aq më shumë ti nin vetëm venën rreth ata. Edhe do të më sill, a? Më sill. Shumë mirë. Faleminderit. Kjo dhe me thënë, kur bajt venë a rozë, bajt me rusht kuq, të sa po shtrydhën. Merët rushin nga ora, shtrydhët dhe fermentohet longë u palikurët. Dhe pra ta deli rozë. Të kujton notat e frutit kuq, por është gati si venë e bardhë. Dhe është venë se sugjerojt verës, me konsumu me paten, me këto produktet qenë, jo peshk. Peshk është e bardha, kjo është për pullin, paten, shpendin, të mishnet pak ma me strukturit tjetë. Dhe si për fund, kisha dosh me ndëgju një mesaj për e teje për të ri, ndoshta që po largohen për i vendit, se a ka të mira dhe vendje i vetë, mërët mi s'jel? Atire, mu shpesh kur filloj e japë këshila dhe sugjerime, me akuzojnë të ti e kje gullaj, se ti kje si përmare që fatorën shumë pare, etjera. Por di me thanë që kur kam ikun nga këtë vend, nuk kishte punë fare, nuk kishte punë as me 2 euro në ditë, dhe kam ikë të qajtë. Sot nuk është makështu dhe mendoj që si në Shqipëni, si në Kosovë, ka njërës që i kanë mundësit ekonomike, mu këthy këtu dhe me investu diska. Ka dhe nga të tjerës që i kanë mundësit ekonomike, dhe aty në nuk mund t'i apim sugjerime, sepse një kanë ikë se s'munën. Por kush i ka mundësit, eftojmë me zizë zemër, që të këthet venjen e vetë me prodhu dhe pas taj me bëhë turizm cilësorë. A ka me pas diqka tre të mlizi zonave, apo me kaq? Ne të mundona me kompletu projektin, këtu ka shumë kohë, nuk bo. Mas kësaj, hapi tjetër është me mujtë me kryu institucione dhe shkolla, për me mujtë me frumëzu të rritë, me në ndjeku i bentonë. Kjo është misioni jo në kërësorë. Aktualisht në presin 5.000 fëmijë në vitë, para ditës që i edukojmë. Dhe i presin falas, i sielim të në përfermë dhe mundona mi u dhanë dashtin për fshatin dhe mundona mi u dhanë ide dhe s'pun të sisi që du të bëjnë këtë rritë. Faleminderit shumë, edhe ishte kënaqësi shumë e madhe me qenë te mlizi zonave dhe pse ju mund njoftu ma shumë e vendin. Faleminderit shumë për jush. Faleminderit.